Mirëmbrëma madje, si jeni? Ani do, mos e shnaf atë shefen në brez natën. Në gjithë vendin gjatë 24 orëve të fundit janë evidentuar 10 hyra raste kur qytetarët nuk kanë zbatuar masat e fazës së dytë kufizuese në përballje me virusin korona. Por pjesa më e madhe e shoferëve që ndaloi policia ishin të pajisur me dokumente që lejojnë qarkullimin e tyre. Kret, vëlloj, kena me numër të letërnjoftimit me kret. Lejen për qarkullim me kem edhe në rregullin ata shpo ikni kash. Ora është 12 natës. Jeni dole, jeni në rregull, keni dokumentacionin? Po, keni në rregull, keni. Ja, diçka duhet me pas për me dalë natën. Duhet me pas lejen qarkullimit, maskën dorës është sene, po çto. Ndërum në rregull të kësht, kohën e pasit është lëvizjes, në rregull. Kalosh mirë, natën e mirë. Në zbatimin e masave të vendosur nga institucionet shëndetësore në Kosovë për pandeminë e koronavirusit, janë vënë në aksion patrullat shumë të aftë të policisë të Kosovës. Ata janë duke përcjellë nëse qytetarët po e zbatojnë vendimin e qeverisë për kufizimin e lëvizjes. Ne si polici në vazhdimësi kontrollojmë, ju japim vredje, në rast se e shumë të nevojshme të arsyshme, atëherë e rastin për persona që nuk kanë respektu vendimin, e procedojmë në njësi të rendit, që të ma matutje vazhdojnë me procedurat e tyre. Policia në vazhdimësi po përpiqet për mes aktiviteteve parandaluese dhe masave aktive policore të ndikojnë vendisimin e pjesë masve në trafik për një siguri më të madhe në trafik, me gjithë numri jetëve të humbura një aksident e trafiku në prarrugët tona mbetet shqetësim edhe brengë serioze. Kishte edhe të kalim të shpejtësisë nga shoferet përshka edhe urgjobitën. Koleg, drejtim të juvin është një Audi që shtot, në gjyre zez, me targa 6. është me një shpesit mo dhe në drejtim të juvin është shumë ofër jush, edhe na jem o në rapa të nej. E pranum. Pasia që ndalëm është shkohu i te kalimi shpesis. Zona 80 km në orë, këni vozit me një shpejsi 183 km në orë. Nuk e di sa kam ujtë me vrejt me veturën civile, kemi qenë mrapa kur na këtë kalu. Na kemi qenë shpejsi normal që është 80 në këtë pjesë, nësa jo këni qenë mi 180 km në orë. Pe kili vrejt në automjetit, kjo është gjoba në fatë në rranë 15 dit e ki 50% me pagu mali, pa të në shoferin e ki njësi trafiku të regjinalë Prishtines. Që është tash marë, 3 mujtë ditë konfiskohet po të shërë. Kështu, më kënë të vëzit, po puna note dhe puna pandemisë, Ramazan, ola, nështë pak si nërvozëve, së përdi, se këmë vrejtë, nuk e këmë vrejtë policin, me të kaldu dhejtën, asë se këmë pas, së më kënë të kontrolu asë levizjen. Policia ditëve të fundit ka shtuar dukshëm njësitet e saja në rrugët e Kosovës, po zbatohen edhe regullat për mes të cilit ndalohen veturat me gjamat të rësuar. Me këty plan, shoferet me veturat që kanë rësuar gjamat do të marrin gjobë prej 60 euro, pasi një gjë e tillë konsiderohet shkelje. Si pas policis, mjetet me gjamat të rësuar shpesh herjen objekt për lëvizje të rrezikshme në trafik, por edhe burim i shtuar për aksidente.